Më në fund po martohet Leonora, na prezanton me unazën e bukur që e mori. Këngëtarja e njohur kosovare Leonora Jakupi është shumë e dashur për publikun. Ajo u bë pjesë e skinës në moshë shumë të ri dhe gjithmonë ka qenë një ndër të preferuarat e publikut. Leonora vazhdon të jetë aktive në rrjetet sociale, duke treguar për jetën e saj. Përmes fotografisë së fundit, ajo na ka prezantuar me një unazë, duke rritur dyshimet për një fejisë të mundshme. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.